Përgatitim çfarë do marri burri me vete nesër në punë. I vë një sanduiç, do nga ky kremi. Cilat i pëlqejnë këto kremrat, mua nuk më pëlqejnë fare. Krem djathi është, nuk e di që është turk, nuk e di arab, s'e di se që është. Kaq ka, s'ka më, ça të bëjë? S'kaq, plot është. Do t'i vë ca këteja. Se nuk donte, kisha dhe krem tjetër, po s'donte nga i tjetri, më tha vetëm nga ky do. Do t'i vë edhe djathë, kaçkavall. Janë feta të gjata këto, ndaj do t'i vë një e gjysmë. Okay. Do you want some more cheese because it's not enough? No, it's fine, it's fine. Sa më qenë më. Këta përvëlojnë. Po. Përvëlojnë këta specat. Po më qenë. Edhe ca ulli. I can pick for you. We can think about it. The place on Sheffield. No. Do ta mbështjellin. Do t'i vë në një nga këto çantë të frigoriferit. I vë brenda. Do t'i vë edhe këta kruasanët, që i pëlqejnë. Edhe një dy krisë brenda. Edhe ky është mëngjesi. Mirë, po, mirë.